Robin Hood. Kohë më parë, Nottingham, Angli, ishte një mbret i quajtur Richard. Mbreti Richard ishte një mbret bujar dhe i mençur. Qyteti i Nottinghamit e admironte mbretin e tij. Mbretëria ishte e pasur edhe paqësore. Por një ditë, kur mbreti Richard po udhëtonte për në qytetin tjetër, ania e tij u zhduk në det. Ditë dhe muaj kaluan, por nuk erdhi asnjë lajm nga mbreti dhe ania nuk u kthye. Qyteti u trishtua për mbretin e tyre. Gjatë mungesës së mbretit Richard, në fron ul vëllai i tij i vogël, mbreti John. Por mbreti John nuk ngjante as pak me vëllain e tij të madh. Ai rriti taksat dhe mori shumë para nga të varfrit. Çdo ditë që kalonte, qyteti bëhej për herë edhe më i varfër. Nottinghami e humbi shpresën e tij. Por siç thon, nga padrejtësit gjithmonë del një hero. Kjo është historia e një djaloshi që quhet Robin Hood. Robin Hood ishte një djalosh që jetonte në pyllin e Sherwood afër Nottinghamit. Ai kishte ca shok dhe grupin e quajtur Merry Men. Pas padrejtësive të bëra nga mbreti John, Robin mori vetë përgjegjësinë të ndihmojë njerëzit e tij. Ai vidhte mbretin duke grabitur karrocat mbretërore. Ai dhe njerëzit e tij ja shpërndanin pasurinë të varfërve. Sa herë që një karrocë mbretërore kalonte në pyll, Robin dhe Merry Menët e tij do të shfaqeshin nga asgjë. Oh, shpresoj që Robin Hoodi është duke fjetur sot. Shpresoj që ai të mos më dëgjoj duke kaluar në pyll. Shh, Tony, pse po bën kaq shumë shurm? Gadal! Por, zotëri, si mund i them kalit që të ecë pak më ngadal, të lutem? Robin Hoodi mund të dëgjoj edhe hapa tona. Por ne pritim në përtok, zotëri, si mund të bëjmë shurm këtu? Mbryll e gojen! Por ministri kishte të drejtë. Robin dhe Merry Menët e tij mund të dëgjonin gjithçka, edhe pa pritur. Ojo, hajduti, hajduti! Un zotri nuk jam një hajdut. Tije, këto janë paratë të varfërve, jo të tuat. Shko dhe thuaj mbretit tënd se populli i Sherwoodit nuk është vetëm. Jepi. Lëviz shpejt. Duhet t'i lutem i Zotit për Robin Hoodin, Jasmin. I kemi borxhet tona. Robin Hood? Sherif? Do që të mbetesh në vendin tënd të punës, apo jo? Ai e bëri prap, dhe gjithë parat tona ikën. Ai leckaman e bëri prap, e dua të të arrestuar tani, qartë? Ne jemi përpjekur, madhëria juaj. Madje shumë herë. Por ata vetëm zhduken. Atëherë po thua se nuk e bën dot? Jo, do e bëj. Do e arrestoj Robin Hoodin. Ai është armiku im. Më jepni edhe një mundësi, madhëria juaj. Bëj si të dëshirosh. Nuk më intereson. E dua të arrestuar. Sherifi ishte i nevrikosur. Ai vendosi të ngrinte një kurth për Robin. Sherifi e dinte një mënyrë se si Robin Hoodi të vinte vetë me këmbët e tij në pallat. Mënyrën e vetme, Lady Mariana. Lady Mariana ishte mbesa e mbretit Richard. Ajo ishte një grua e bukur dhe e fortë. Robin një herë e pa Lady Marianën kur ajo kaloi në pyllin e Sherwoodit në karrocën e saj. Robin sulmoi karrocën duke menduar se ishte thesari i mbretit, por kur ai pa Lady Marianën nuk mundi t'u besonte syve të tij. Në atë moment ai e hodhi shpatën dhe u gjunjëzua para bukuroshës. Si quheni ju? Ishte dashuri me shikim të parë edhe për Marianën. Un jam Mariana. Ju mos jeni gjë Robin Hood? Shkaktari i vjedhjeve. Robin, e dëgjove? Sherifi po organizon një konkurs për harktarët. Dhe fituesi do të martohet me Lady Marianën. Ai sherifi është kaq budalla. Duket që është kurth. Të gjithë e dinë se Robin Hood është harktari më i mirë i vendit.
Ne nuk do të shkojmë. Mirë, Robin? Por Robin nuk e kishte mendjen fare te taku. Mos the gjë Lady Mariana, Johnny i vogël? Harkëtari më i mirë do të martohet me bukuroshën Lady Mariana? Mos, Robin, do të të arrestojnë sa po të hysh në kështjell. Por si do të na njohin neve? Unë vetë do të maskohem. Oh, shoku, prit një minutë. Nuk të lë të shkosh vetëm. Unë do maskohem si kur të jem duka i qetnejt, që ti afrohem sa më shumë mbretit. Pasi e vendosëm, të dy ishin te porta e kështjellës. As kush nuk mund t'i njite. Në përjashtim të... Hi, kë është Robin Hoodi? Po pse po përshpërit, zotri? Prit, a nuk je asistenti mbretit John? Prisni, si e ke emrin? Oh, po, zoti përshpërima! Qeshni, zotë doni, do të qesh unë kur të arrestojni që të gjithë ju. Roje, roje! Por sër për shpërimën e futën e një fuqi dhe mbyllën në depo. Tani nuk i e më zoti për shpërima, që tani i e zoti fuqia. E kuptove këta, fuqia. Shht, qëtësi, John, shkojmë. Unë rrinu më këtu. Së shpejti ishte radha e Robin të përdor të shigjetën dhe harkun. Me njëherë që lloj tre shigjeta dhe publiku u mahnit. Të tre shigjetat goditën qendrën. Publiku e mbështeti harktarin brillant. Robin hoqi kapucin e ti dhe nisi të shikoj për Lady Mariana. Por atëherë... Arrestojeni! Ai është Robin Hood! Të kapam në fund! Por Robin nuk ishte i friksuar. I njihte shumë mirë me rimenët e ti. Jo kaq shpejt, sherif. Lëre Robinin të shkoj ose thuaj lam të mirë mbretit tan të dashur. Oh, mos! Lëri të shkojnë! Sherif, unë nuk duhet të vdes! Ushtarët me njëherë e liruan Robin. Robin dhe Johnny i vogël u nisën në drejtim të portës. Në atë qast, Robin pa Lady Mariana. Mariana! Unë do të vij përsëri për ty! Më prisni! Do të të pres, Robin, do të të pres! Një ditë në pyll, Mary Men dhe Robin filluan të planifikonin se si të merrnin përsëri Lady Mariana. Por tamam atëherë, një djalë nga fshati erdhi me vrap të Robin. Robin, po më arrestojnë babain! Çfarë? Jepini, të shkojmë! Robin dhe Mary Men shkuan në fshat, por panë që fshatarët po grindeshin me ushtarët. Është urdhër i mbretit. Ja i trefishoj taksat. Ti nuk ketë me se ti paguash, unë të arrestoj. Falemderoj Robin Hoodin për te. A i e inatosin mbretin dhe i ti dhe paguash pasojat. Robin Hoodi është njëri i mirë. A i kujteset për ne, jo si mbreti ju të egoist, që është njëri mizor. Si guzon ti, arrestojeni. Mos, prisni. Jam unë ai që ju po kërkoni. Lërini të lirë këta njerëz. Jo, Robin, ti nuk duhet të shkosh, lërgohu! Jo, lërini të më arrestojnë mua. Robin, çfarë po bën kështu? Unë mund të vjedh për një arsye të mirë, por përsëri është vjedhje. Nuk dua që fëmijët e fshatit tim të ndjekin shembullin tim. Duhet të bëheni të fortë dhe të luftoni! Kjo është mënyra e vetme. Miru pafshim dhe do shihemi së shpejti. Fshatarët u trishtuan që heroi i tyre po ikte, por Mary Menet nuk do ta dorëzonin liderin e tyre. Ata e ndoqën karrocën duke u fshehur në përmale, kështu që ushtarët nuk i shikonin dot. I forti Robin Hood, mbrojtësi i të varfërve, shenjtori. Gjepura, ti je hajdut, let's come on, pa buks! Dhe çfarë jeni ju, madhëria juaj? Ju vidhni nga të varfrit. Ku shkojnë parat e taksave? Çfarë bën pallati juaj me ato? Fakti që ju uleni në atë fron nuk do të thotë të vjedhësh parat e të varfrëve. Unë nuk jam hajdut. Parat që marrë janë të njerëzve të mi. Unë nuk thej atyre çfarë u përket me të drejtë. Kur madhëria e ti mbreti Richard të kthehet në këtë vend, do shikosh se çfarë do të bëhet me ty. Qetësi! Mbylleni atë brenda në birrucë të burgut.
Qyteti i Nottingham tani ishte vërtet në rrezik. Heroi i tyre u burgos, por a do e linin me rimenet mbretin John që të fitoj? Tak, çfar po bën kështu? Zjarr, zjarr, vraponi, shpëtoni kokën! Robin, e ja shpejt, kështi e la po digjet! E pse po më ndimoni ju mua? As mua nuk më pëlqen mbreti John, u gabova për të. Shkojmë! Robin nuk i beson të sherifit, por i duhej të ikte nga kështjela. A i ndoqi sherifin deri në tarac. Po tani unë fitoj! Ku do shkosh tani, Robin? Lumi është i thellë dhe hargëtarët janë kudo! E dija që nuk duhej të të besoja, sherif. Lam të mirë! Sa budala! Ai kur nuk do të mbijetoj. Por Robin Hood mbijetoj. Ai notoi në prerjedhën e lumit dhe doli në pyll. Oh! Shpresoj që njerëzit e mi të jenë mirë. Por në kështjellë diçka e papritur ndodhi. Mbreti Richard u kthye në mbretërinë e tij. Pasi zjarri u fik, qytetarët e Nottinghamit u mblodhën në kështjellë për t'u ankuar për mbretin John dhe për sherifin. I kërkoj ndjes, populli tim. Kjo nuk do të tolerohet. Ti më shgënjeve, vëlla John. Mbreti John, zoti përshpërima dhe sherifi do të arrestohen me njëherë. Jo, madri, të lutem. Që e pegojnë? Ka një arsye pse emri yt është përshpërima. Unë urdhëroj lirimin e merrimenve dhe hedhjen poshtë të gjitha akuzave mbi Robin Hoodin. Në fakt, një djalosh i guximshëm si ai duhet të shpërblehet. Ftojeni më një herë në kështjellë me të gjitha nderimet. Hurra! Mbreti Richard shumë shpejt e kuptoi se Lady Mariana është dashuruar me Robin Hoodin dhe që dëshironte të martohej me të. Mbreti Richard i pëlqeu Robin Hoodin. Ishte më së i lumtur ta martonte mbesën e tij me një djalë fisnik. Nottinghami u gëzua që heroi i tyre u respektua dhe u shpërblye. Robin Hood jetoi me Lady Mariana në pyllin e Sherwoodit dhe ishin të lumtur me jetën e tyre të thjeshtë. Kërcyen dhe kënduan me njerëzit e Nottinghamit. Robin Hood dhe Merry Menët nuk vodhën kurrë më.